Në botën e sotme të trazuar financiare, ku paraja digjitale po shtrëngon rrjetën e saj si një litar i padukshëm rreth qafës së njerëzimit, siç paralajmëron Sheikh Imran Hossein në librin e tij The Gold Dinar and Silver Dirham, Islam and the Future of Money, dallimi midis paras fizike të vërtet, arit, argjendit, dirhemit dhe dinarit dhe asaj digjitale ose bankare nuk është thjesht një çështje ekonomike, por një betejë për lirinë, dinjitetin dhe vetë mbijetesën e njeriu. Le ta shpalosim këtë me precizion brillant, duke bashkuar dijet profetike të Sheikut me analizën moderne të sotshme, si dy drita që ndriçojnë errësirën e sistemit monetar bashkëkohor. Imagjinoje paranë si një shpirt, ajo fizike, e prekshme si ari dhe argjendi, është shpirti i lirë, i pathyeshëm, ndërtuar mbi vlerën e brendshme që Allahu e ka krijuar në natyrë. Sheikh Imran Hossein, me urtësinë e tij eskatologjike, e quan këtë paraja e sunetit dinari i artë, një monedhë ari që peshon 4,25 gram, e barabartë me 72 kokra elbi, dhe dirhemi i argjend, rreth 3 gram argjend i pastër. Këto nuk janë thjesht metale, ato janë urdhër hyjnor nga Kurani dhe Hadithi, ku profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, thotë, do të vijë një kohë kur asgjë nuk do të ketë vlerë përveç se dinarit dhe dirhemit. Sipas Sheikut, këto para kanë vlerë intrinsike, nuk mund t'i printosh si letër. Nuk mund t'i zhvlerësosh me inflacion artificial, dhe nuk mund t'i manipulosh nga hijet e bankierëve. Ato janë të pavarura nga çdo qeveri apo sistem, ti i mban në dorë, i tregton drejt për drejt, dhe nuk paguan interes riba, që është haram në Islam. Në një botë ku hiperinflacioni ka shkatëruar valuta si ato të Venezuelës apo Zimbabves, ari ka ruajtur vlerën e tij për mijëra vjet, nga koha e faraonëve deri sot, duke u rritur mesatarisht 8-10 në vit kundrejt dollarit. Në aspektin teknologjik, ari fizik është off-grid, nuk varet nga interneti, nuk mund të hakerohet, dhe nuk mund të ngrihet me një klikim. Është si një fortesë personale kundër trazirave globale. Në anën tjetër, paraja digjitale dhe bankat janë si një shpirt i robëruar, një iluzion i krijuar nga njeriu që Sheikh Imran e lidh me Dejjalin, mashtruesin e fundit që do të kontrollojë botën përmes parasë së rreme. Paraja digjitale, sabëdësa si juani digital ose euro digital eti, nuk është e jotja, ajo ekziston si numra në një server qendror, të kontrolluar nga bankat dhe qeveritë. Sheiku paralajmëron se tranzicioni nga paraja letër në atë elektronike është shtrëngimi i litarit, sepse çdo transakcion gjurmohet, çdo shpenzim regjistrohet dhe autoritetet mund të fikin aksesin në sekondë. Siç ndodhi me protestuesit në Kanada në 2022 apo në Kinë me kritikët e regjimit. Kjo nuk është liri, është skllavëri digjitale, ku bankat krijojnë para nga hiçi, sistem fiat, duke ngarkuar riba, kamat dhe duke shkaktuar kriza si ajo e 2008-s, ku triliona dollar u zhdukën në ajër. Në aspektin ekonomik, paraja digjitale është vulnerabël ndaj hakerimeve, mbi 2 miliard dollar të vjedhur në kripto në 2024, ndërprerjeve të energjisë, si në Nigeri ku sabëdisa e naira u bllokua për javë, dhe manipulimit inflacionar. Bankat qendrore mund të shtypin norma negative për të detyruar të shpenzosh, duke të zhvlerësuar kursime. Ndërsa ari rritet në vlerë gjatë krizave, si në pandemin Covid, ku dyfishua, digjitali mund të zhduket me një blackoutë ose sankcion. Dallimi thelbësor. Paraja fizike si ari dhe argjendi është sovrane, ti je zoti i saj, siç urdhëron Islami, pa ndërmjetës që të marrin pjesë. Ajo promovon drejtësi, nuk mund të krijosh pabarazi me printim të pafundëm. Sheikh Imran e sheh këtë si rikthim të suneti, kundër sistemit riba të bankave që është luftë kundër Allahut, Kur'an 2:279. Historikisht, perandoritë që braktisën arin, si Roma me zhvlerësimin e dinarit, sot, vendet si Rusia dhe Kina po grumbullojnë ar për të ikur nga dollari digjital. Në fund, zgjedhja është e qartë, ari dhe argjendi janë drita e vërtet, digjitali është errësira e kontrollit. Si thot Sheiku, kthehuni te dinari dhe dirhemi përpara se të jetë vonë. Diversifikoni sot, mbani fizikun në dorë që të mos ju marrin frymën nesër.